Përshëndetje miqë dhe mirëserdet sërish në kanalin tim, ja kur ishi jemi sërish së bashku me një tjetër recet, e me qënë se jemi një ditë para ditës së verës, unë kam vendosur që të sjellë për ju recetën e kulaçit dedikuar kësaj dite. Se si është kjo recetë, le ta ndiqim së bashku. Për përgatitjen e këtij kulaçi të ditës së verës, na duhet 1 kg miell, na duhet 500 g kos, na duhet një majlugë me sodë buke, 2 lugë vaj ulliri, 2 kokra veze dhe krip. Gjë e parë që do bëjmë, është do hapim një grop në mes dhe do hedhim sodën e bukës. Do ta përzijem pak mirë në mënyrë që soda mos të na ngelet në një vend. Do shtojmë një lugë kripë. Duke e përzierë dhe këto. Tashmë do edhim 2 kokrat e vezës. Do shtojmë edhe 2 lugëve e ulliri. Unë ja shtojmë me sy gjithmonë me parafërsi. Ose vaj normal, ose gjallë, ose si të dëshironi. Dhe tashmë do hedhim kosin, cilin nëse dëshironi mund ta holloni pak, mund ta bëni si dhall. Kjo është një recetë që ne e gatuajmë gjithmonë për ditë vere. Kemi ca lloj traditash që nuk i ndajmë nga tavolina dhe që duam sigurisht ti trashëgojmë brez pas brezi. Madje mbaj mend kur kemi qenë të vegjël, na vinin nga një copë kulaç, na vinin ato 2 kokrat e vezës, edhe në një qese. Kush kishte mundësi vinte edhe në një 2000 lekësh, edhe i çonin kështu, i shpërndanin si për ditë vere. Unë po e provoj njërë, nuk besoj se do doj më kosë, me gjitha të nëse do doj do t'jes prapak. Kosin e kam bërë vetë, sepse më ka dërguar mami shumë është nga fshati, edhe e kam zënë vetë kosin. E kam zënë pak të butë, ndaj do më duhet të jesë edhe pak miell. Edhe më pas do ta kaloj në një vend tjetër për ta punuar, pasi siç ju them gjithmonë, sekreti i kulaçit është një punim sa më mirë i brumit, edhe del një kulaç fantastik. Unë kam sjellë në fakt disa receta kulaçësh. Por kjo është ajo kulaçja tradicionale që ne bëjmë për ditën e verës. Nuk e kisha sjell këtë për ditën e verës, ndaj edhe vendosa që ta ndaj me ju, me që jemi në prag. Brumin e kemi mjaftueshëm. Tani thjesht do e kalojmë për ta punuar në jastragat. Kalojmë kulaçin në jastragat. Dhe fillojmë që ta punojmë.
Do të punojmë deri sa të na bëhet një rrëshqet kjo. Brumin e kulaçit duhet ta punojmë gjithmonë rreth 10-15 minuta. Dhe sa më shumë punohet, aq më shumë i shkrifët bëhet. Edhe na del një kulaç i shishëm. Dhe është një recetë që nuk dështoni asnjëherë. Tash më brumin e kemi gati, unë do marrë tavën ku do të pjekim. A marrë tavën ku do pjek kulaçin, e kam lyrë me vaj, por sigurisht që dhe pudros pak me mjell. Tash më do marrim me kujdes brumin. Dhe dhe hapim në tavë. Nuk është e nevojshme që të hapet sa e gjithë tava, s'ka rëndësi. Mundohuni të hapni sa të mundeni. Unë zgjodha këtë tavë pasi është alumini dhe më pëlqen se si i pjek këto lloj recete. Me ndihmën e një thike ne do t'i bëjmë disa vizime. Kështu si kur bëjmë feta baklavaje. E pashtu do t'a shtypim edhe me pirun. Kjo bëhet edhe për t'i dhënë atë formën e lezetshme, kështu si lule, po edhe për të kulluar sa më mirë kulaçi. Kështu na e kanë trashëguar gjyshet tona, kështu e trashëgojmë edhe ne në brezat të ardhshëm që do vinë. Tash më kulaçin e kemi gati, do të afusim të piqet në një temperatur për 200 grad për rreth 35-40 minuta. Ja dhe kulaçin tonë kemi gati, është pjekur ashtu si që duhet, u me zi po pres të ftohet pak edhe më pas të servire dhe të shioj. Ja dhe kulaçin tonë kemi gati, është pjekur ashtu si që duhet, ka të aromën fantastike, si që pata dhe vetë gatuaj shumë thjesht, mua më solli pas në kohën kur ne vendosnim verore dhe për ditën e verës më bënim ato qeset që i shpërndanim kudo, e duke i uruar një verë të mbarë dhe pa që sa më shumë të mira, unë dua t'ju lë takimin e radhës me recetën e radhës. Ju përshafoj edhe ju kam shumë gjanë.